One në dhomë kam qenë me të dy djemë, të edhe ti që minë zënë gjumi ata, edhe tiri mi thonë vetës, ok, a i, që kishë bosu kiqë tash? Se na gjithë morin kena diskutu punkt me njëni tjetërin. Dhe a i ka qenë, unë jëmë pak ma tip ma ekspresiv, ma kam fitilin pak ma të shkurt, a i ka qenë shumë ma i butë, shumë i ka marrë gjonat, ma, këdhe ka dalë, i ka analizu, dhe thosha, ok, si kishë të reagu, suki, që të situata? Që kishë të thonaj? Që kishë të baj? Dhe këtë kohën më nojësha, mi këthy të rakët më rapa, nese dhe ka ndodhë dhe një situatë në gjajshme, si kishtë të reaguaj. E atjera njësë e mërzia, se thu, okej, okay, s'ka kush me më këshilu, kush ka me më thonë të shatin, pse e bane kështu, po bane kështu. Edhe, normalisht që aty të kryot edhe pa gjumësia, e njëse me nanë nesër shka mund të më bëma keqë, se najnë atë primë si njerëz me mënu që ma të keqën gjithmonë para të mirës, po vite me nëgjesi heret prap, pra punit që në pifëllimit, banë i fpit gati, qëjnë e përqendrime ditore, shkojt e shpia, ose në pun, qyre telefonin mos pëtir dikur se ka ndodhë dishka. Në të në këtë kuon kam qenë në gjendjen e alarmit. Në qyre telefonin, adhe, ok, s'pas kanë tirë sot që në ka ditë e mirë. Në më thënë mirë pas kanë kalu sot finja, këtë është në regu. Me në dvoklin s'kam pas problem se 3 vjetë, sa i ka ba 3 vjetë. Më thënë 5 ditë para, i ka mush 3 vjetë. Ka te i kalu pak ma letë. Çka mundën me majtë me në mend me 3 vjeç? Do detajet vogla. Nuk jetim dhe një kujtes shumë të madhe si dikur si 5 vjeç. Unë e di për veti, më kur ka vdek gjyshi, kam qenë moshën e omarit, unë e kiti majtë me. Për diri sa vlaja em që është, do më thani kena dallimin me moshë si omari me merisin, merisi është i vogli, a nuk e marrë me më shumë gjyshin. E a, këtë kuonit fërshë me veti, okej, okay, do më thani, kjo e din, me të voglin, s'kom pas probleme. Po. Se ishtë marrë me fmi tjerë, po. Ka marrë gjana tjera, po Omari ka qena që e ka përjetu shumë shumë rëndë. Më pëlqej shumë fakti që, do thot, normalisht edhe aspekti psikologjik me siguri e ka lehtësu një farë forme për ty transmitimin të fmit, po. Që të na nuk ndodhë zakonisht, se të na ndoshta tash ka fillu pak me ndryshu, mirë po prapë se prapë është e ideja që fmi duhet me i gënyu, po. Që baba ka shku dikur, ose në i pavarësisht, edhe... So ka qenë e vështirë mu balafaqu me një realitet ndryshet shoqëris, se ka njëherë na dojmë e bu një veprim, po kur shoshnia na gjykon për qatë veprim, na stepen, dojmë hejt, nalë, se nashta e kanë mirë. A ka posë kësi momentet e ti, kur, më dhëmë, ke dyshu në qatë veprimin që ju ke të regu fëmijëve, apo ke qenë shumë stabile dhe ke besu shumë që ke vepru mirë? Kur këmë vendosë mi të regu fëmijëve se që ka ndodhë me Suadin, normalisht i kam, nuk kam hynë detaje si që ka që shtek, tregova që plot njerëz më kanë thënë mase ban se janë të vogël, po unë kam ndjen zemër. Nis na mat intuitën tëmë sinon. Edhe i beson intuitës. Edhe i beson intuitës tëmë. Okay. Ndoshta shumë shpesh më kanë ndodhur që më kanë kritiku tepër ose më kanë thënë pse sillesh me ta në fëmijë, pse sillesh me ta si të rritun. Okay. Edhe unë kam thënë unë nuk e di si një sqigu një fëmis procesin e vdekjes ose procesin që dikush ka më ta bë me gisht ose kanë më thënë apo ti e fëmijë pa bab, ti e jetim, nuk disha se si me ulë veten në atë nivel, që mja u thonë me fjallë të fëmijëve. Përverë se mja u thonë se si unë e i kësha kuptu. A ndodhë që kjo a i datë na? Pëmdoj në përgjithësi që kjo stigmatizimi i fëmijëve të cilët... Ndodhë, dhe sot ndodhë. Dhe sot ndodhë. Unë ka fëmijë në shkollë të cilët ingucin ka njerë fëmijë të mi dhe thonë, a, ti se ke babin. Ndodhë, po ama unë nuk i fajse fëmijë, unë i fajse prind, unë i fajse rrethën kur rriten ata fëmijë. Se ata ndigjojnë të rritunit, edhe ata marrin fëmijë janë pasyra jonë. Çka që të bëjmë na? Që na mendojmë që ata nuk i shohin, ata i përcjellin krejt. E kena mësu. Oh. Edhe fakt është.